biciklat 362 herë më të pista se sa banjot, se sa pra, ato ulset e tualetit. Po si ka mundësi njëherë, është e pa konceptueshme kjo. A përdoren, a pastrohen ato apo jo? Sipas këtij studimi të ndarë nga Fitrated dhe raportuar nga Business Insider, pajisjet e palestrës janë një burim i madh bakteresh, miq. Studimi zbuloi se girat mbartin rreth 362 herë më shumë baktere, një fakt që tregon se ato janë më të ndotura se sa mund të mendojë ndonjëherë. Përveç girave dhe pajisjet e tjera të zakonshme të palestrës, siç janë bicikletat e ushtrimeve, pistat e vrapit, gjithashtu janë 39 herë apo 72 herë më shumë baktere se tavolinat nëpër kafene dhe lavamanët publik. Për të minimizuar rrezikun e infeksioneve dhe ekspozimit ndaj bakterieve, ekspertët rekomandojnë disa hapa të thjeshtë dhe efektiv. Së pari është e rëndësishme që të përdoret një dezinfektues pajisjet përpara se të përdoren ato, po dhe pas përdorimit, dhe së dyti, larja e duarve pas stërvitjes është një mas thelbësore për të ruajtur higjienën. Tani ne sot do ta diskutojmë me Ilir Ballën, i cili është trajner personal dhe që ka thënë unë e kam palestrën time dhe gjira xixh. Ilir, mirë se vjen në bisedë. Shiko, ka qenë një studim që kënaqësi. Ka qenë një studim fakt që ne na ka bërë përshtypje, sigurisht. Po ti vetë kishe menduar ndonjëherë që janë kaq të pista pajisjet e palestrës? Jo, realisht nuk është se më kishe shkuar mendja që janë kaq të pista, duke qenë se vetë palestra në përgjithësinë e saj është edhe biznes për pronarët që ata e hapin. Po. Dhe mendoja që do kishte shumë më tepër pastërti, sepse kjo varet nga pastërtia e një biznesi, mund të themi. Dhe nuk ma kishte marrë mendje që do ishte kaq, mund të kishte kaq mikrobe saç doli nga studimi. E qartë. Në fakt, palestra është një përdoret nga disa njerëz, pra edhe veglat përdoren nga disa njerëz, ka të fiksuar të cilët vin ushtrohen edhe pyesin, janë pastruar veglat. Pra, ka të fiksuar mbas pastërtisë? Rrallë herë në qëllon që të ndeshim me këtë pjesë, nuk ka një, faktisht, më tepër është e cilësuar që duhet të kemë peshqirin me vete, jo më kotë ishte pjesa, sepse është një nga sektorët që mund të konsiderohet vërtet i rrezikshëm për sa i përket mikrobeve, viruseve e tjerë. Mos harrojmë që kur ishte çështja COVID-19, Një nga sektorët që janë të hapur të fundit kanë qenë palestrat, qendrat estetike të rrallë. Po, e vërtetë. Pra kjo do të thotë që është frekuentuar nga shumë njerëz, nga një masë e madhe njerëzish dhe është e pamundur që ti dezinfektosh në të njëjtën kohë gjatë gjithë kohës. Kjo ka të bëjë më tepër me anën e pastërtisë të një biznesi, siç është një palestër, nuk është një tjetër, nga ana e modernizimit, nga çështja e veglave që mund të jenë më treja, të jenë më rrallë. Kjo ka të bëj, po kjo është specifike, është për individ ndryshme. E qartë. Përse nuk u shkon njerëzve në mendje tek pastërtia kur vjen puna tek palestra, në opinionin tënd? Pra ti the që janë të pakët dhe ata që ankohen. Po. E kanë mendjen të punojnë, e kanë mendjen të stërviten, nuk i shkon shumë mendja që ta mendoj këtë pjesë. Momentin që tani bëhet një studim i tillë, besoj që shumë njerëz do reflektojnë edhe në këtë pjesë, jam i sigurt. E qartë, pra nuk flitet në njëherë për pastërtinë palestër, merret e mirë qënë, pa e kuptuar. Jo, kjo vetë tre në momentin që ne futimi me sytë lirë, por jo ka i specifikisht sa që është bërë studimi. Por, një farë mendimi, ka qëse cili nga ne, sepse, që fa ndohë, në kohën e Covidit, pse për mëndë këte, sepse në mësoj shumë, po e Covidit na mësoi shumë, na mësoi që të kemi në palesa mund të kemi shumë disinfektant që ne nuk i kishim parë më parë. Pra, edhe kjo e ka ndihmuar në një farë mënyrë. Ka filluar që të shtohet nga ana e pastërtisë, të pastrohen disa herë për të qenë, por jo kaq specifikisht sa studimi ka analizuar. Të pyes pak, ka njerëz që vinë ende sot me maskë në palestër? Shumë rradh, por ka. Por, shikon, tek tuk shikon. Shikon, ka njerëz që mund të kenë edhe grip normal, ka njerëz që mund të ketë, nuk e di, virusa ka më të ndryshme, që mund të jenë thjesht normale, por janë aq të përgjeshëm sa mundohen ta vënë maskën, nuk që mos të duken çuditshëm, se normalisht momentin që dallohet që një person e ka vënë, dhe janë të vetëdijshëm që edhe mos të infektojnë të tjerët, qoftë edhe me një virus krejt normal.
siç është gripi, stinor apo tjerë më radh. E kuptoj. Ka mendon në opinionin tënd, ka një lloj ndërgjegjësimi, pra ti po thuaj që Covidi na mësoi shumë. Po vazhdon ende që të ketë një regjim pastërtie edhe brenda palestrave siç ka qenë gjatë periudhës së Covidit? Mendon që ka një regjim apo është ulur pak edhe vigjilenca e pastërtisë? Patjetër që ka një ndërgjegjësim, ndërgjegjësimi është shumë i madh se si para Covidit, por jo në ato ritme si që ishte 6 muaj pasi u hapën, sepse aty pasaj ishte shumë, kishte shumë vëmendje nga njerëzit që sa ishte pastërtia, sa ishin disinfektantët, sa funksiononte peshqiri në përpalefë, sa njerëzit, sa shpeshu pastonte pajisjet e tjera me radhë. Normalisht sot u ka ulur edhe kjo pjesë e vigjilencës, por nuk është më mirë se sa përpara Covidit. E kuptoj. Po thoje pak më përpara që peshqiri është një element shumë i rëndësishëm higjiene dhe shumë prej tyre e marrin peshqirin me veta. Patjetër. Po, kjo është në shumë palestra është detyrim. Në shumë palestra është detyrim. Është detyrim. Po për sa i përket tualetit, se krahasimi bëhet në raport me të, ose dushit. Zgjedhin shumë sportist apo përdorues të palestrës që të bëjnë dushin brenda palestrës apo refuzojnë për çështje higjiene? Shumica, ato që mund të kenë shtëpi në afër, ato që mund të kenë banesa në afër, që mund të kenë dika afër, shkojnë e bëjnë në shtëpi dhe nuk e marrin mundimin që ta bëjnë në palestër. Por ka një pjesë të mirë që e bëjnë dushin në palestër dhe tualetet patjetër që përdoren. Tani kjo mundohen që shumë nga palestrat, shumë nga bizneset që i kanë bërë palestra, normalisht edhe që punojnë, mundohen të bëjnë sa më pasër, përse kjo varet nga palestra në palestra, të thash, çdo palestra ka rinë, duhet bëhet rinovim, që ka ana e veglave, që ka ana e dusheve, dhomat e shveshës, e tjere më ra. Kjo varet asi nga stafi që ka palestra, por, përgjithsisht, ka një ndërgjegjësim të gjatë mirë, dhe ka filluar të disinfektojnë me kompanitë ndryshme, por kjo bëhet normalisht bëhet rallë sepse ka dhe kjo një kosto. E ka dhe kjo një kosto që sigurisht faturohet më pas tek biznesi edhe tek klient. Patjetër, ke klientët, ka abonimi. Me që jemi tek periudha e palestrës, kemi fillimin e sezonit tashmë të shtimit të abonimeve të njerëzve të cilët vinë për palestrë duke qenë se është tetori, fundi tetorit, janë kthyer nga vera njerëzit, ndoshta kanë abuzuar pak me ushqimin. Atëherë palestrat kanë dy sezone që i kanë vërtet rëndësishme. Është nga tetori deri në dhjetor, dhe nga marsi deri në korrik, ose qershor. Këto janë dy sezonet që ka një fluks të jashtëzakonshëm në palestra. Pra, vinë shumë njerëz që mund përgatitin qoftë para pushimeve të fund vitit, qoftë edhe para pushimeve verore. Dhe janë njerëz të ndonjë ndryshim që e kanë stërvitjen dhe si hobi, kanë stërvitjen dhe i pregojnë palestrat edhe për hobi, për qef, për të përgatit. Ne kuptoj. Para pushimeve. Por, këto janë dy sezonet që ka fluks të jashtëzakonshëm. Pasoj, normalisht, janë ato që bëjnë regullisht dhe jam ndryshuar. Ilir, po përsa i përket çmimeve të palestrave, jam kurioz, se tashmë ka shumë palestra në kryeqytet. Janë ato konkuruese krahasuar edhe me vendet e tjera të botës. Si e sheti këtë raportin për të nxitur më shumë njerëzit për të palestruar, për të stërvitur? Të themi të vërtetën që ka vërtet palestra të mira, ka bërë vërtet goxha investim. Janë goxha palestra me investim goxha të mirë, goxha të madh, por problemi që ndron gjithmonë tek stafi. Tek trajnerët, tek ata që e bëjnë. Tu është gjithmonë problemi. Kemi arritur goxha mirë, kemi ecë goxha për para, po shikojmë shumë të huj që frekuentojnë, qoftë duke qenë dhe turist, duke qenë dhe që banojnë në Shqipëri, dhe i frekuentojnë dhe janë goxha të knaqur. Oke, mira, s'ka fund, diskutohet, por që po ecë mirë në rrugë dur dhe ka vërtet të palestra që janë vërtet mira, kanë investuar goxha mirë. Që ka një lloj standardi, po. Të shkëlqyera dhe po ecë mirë. Mirë, faleminderit shumë, Ilir, që ishe në bisedë. Faleminderit.